Një nga pretendimet kryesore që muslimanët ngrenë për të treguar se Islami është i vërtetë është pretendimi për mrekullitë shkencore që përmban Kurani, fakte shkencore që sipas tyre nuk mund të diheshin në shekullin e 7. Në lidhje me këtë, në surën 18, surën El-Kef, në vargjet 83 deri në vargun 86 lexojmë: Të pyesin ty për Dhulkarnejnin, thuaj, do t'ju rëfej për punën e ti me Kuran. Ne i mundësuam ati forcë në tokë dhe i dham mundësi për çdo send që të mund të arrijë. Ai ju urrek një aso mundësie. Deri kur arriti vend perëndimin e diellit dhe gjeti se po perëndon në një farë burimi me lymë të zi dhe aty e gjeti një popull. E ne i tham, o Dhulkarnejn, ose do t'i dënosh, ose do t'i marrësh me të mire e t'i udhëzosh. Pra në këtë varg shohim se Kurani pretendon se dielli perëndon në një burim me lymë të zi. Por sot dihet nga të gjithë, madje dhe nga ata që nuk dinë shkrim dhe lexim se dielli nuk perëndon në ndonjë vend specifik. Madje në Kur'an na jepen dhe detaje që pranë këtij vendi ku perëndon dielli banojnë njerëz. Ky është një gabim më së i dukshëm. Por në këtë pikë Kurani i vjen në ndihmë muslimanët. Ata thonë se ky fenomen që përshkruhet këtu është specifik vetëm për Dhulkarnejnin dhe se praktikisht Dhulkarnejni pa një reflektim të diellit në një burim me lymë të zi dhe ati i u dukë se dielli perëndon në këtë vend. Por në lidhje me këtë pretendim të muslimanëve, përgjigjen na jep profeti i Islamit Muhamedi. Tek Sunan Abi Daud në librin 4, në hadithin me numër 3991 lexojmë: Transmetoi Ebu Dar, unë isha ulur pas të dërguarit të Allahut, i cili po ngiste një gomar, ndërkohë që dielli po perëndonte. Ai pyeti: "A e di se ku perëndon ky?" Unë ju përgjigja: "Allahu dhe i dërguari i tij e din më mirë." Ai tha: A i përëndon në një burim me ujtë ngrohtë. A i që mund të interpretoj më mirë nga të gjithë Kuranin është Muhamedi. Dhe Muhamedi ka thënë që dielli përëndon në një burim ujë. Dhe në këtë rast nuk ka të bëj as pak me Dhulkarnejnin. Kush ka syle të shikoj?